Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ. Do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Qeveria ka vendosur të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në të gjithë vendin për shkak të epidemisë së shkaktuar nga Covid-19. Tashmë organi i cili do të menaxhojë situatën do të jetë Komiteti Ndërministror i Emergjencave. Nga mbrëmja e së martës jemi zyrtarisht në gjendje të fatkeqësisë natyrore. Vendimi i qeverisë nënkupton mes të tjera shkufizimin e disa të drejtave të qytetarëve, që më herët ja garantonte kushtetuta, por që konsiderohen të domosdoshme për ruajtjen e shëndetit nga rreziku i koronavirusit. Tashmë organi më i lartë në menaxhimin e situatës është Komiteti Ndërministror i Emergjencave Civile, i njëjti organ që ishte ngritur pas tërmetit të 26 nëntorit, por që funksiononte vetëm për Durrësin, Lezhën dhe Tiranën. Masat për situatën e re të krijuar janë disa, që nga përballimi i shpenzimeve shtesë, vënia në dispozicion e godinave shtetërore, vendosja në karantinë të infektuarve dhe garantimi i shërbimit mjekësor dhe furnizimi me pajisjet e duhura për shmangjen e infektimit, pa përjashtuar këtu edhe kontrollet në banesa për evidentimin e personave të infektuar. Ndërkohë në një vendim tjetër të qeverisë detyrohen bizneset që tregtojnë produkte ushqimore të marrin masa për mbajtjen e rezervave që tregtojnë për një periudhë 3 mujore, me qëllim përballimin e situatës së shkaktuar nga infeksioni Covid-19. Nëse mallat nuk do të shiten, ato do të blihen nga drejtoria e përgjithshme e rezervave materiale të shtetit, thuhet në vendimin e qeverisë. Veç kësaj, subjektet që lidhen me tregtimin e barnave dhe pajisjeve mjekësore detyrohen të sigurojnë furnizime në kuadër të përballimit të situatës së emergjencës së shkaktuar nga Covid-19. Partia Demokratike e ka përshëndetur këtë vendim për shpalljen e gjendjes fatkeqësisë natyrore, duke theksuar se kjo erdhi 5 ditë pas kërkesës zyrtare të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Qeveria nuk duhet të humbë asnjë ditë me kompensimin e dëmeve dhe subjekteve, thuhet në reagimin e Partisë Demokratike. Sipas kushtetutës, është detyrimi i shtetit shqiptar të përgjigjet për dëmet që shkaktohen nga pasojat e një fatkeqësie, thekson opozita. Në paketën financiare e cila u vjen në ndihmë familjeve gjatë periudhës së karantinës, parashikohet 2 fish pagë për biznesin e vogël dhe 2 fish i shumës për familje të cilat janë me ndihmë ekonomike. Pagat që qeveria do t'i shpërndaj biznesit të vogël do t'jenë 2 fish. Ajo e deklaruar dhe një pagë minimale që shpesh ndodh të mos deklarohet për një prej antarëve të familjes. Për rrjedhoj, shuma që do të shpërndahet do t'jetë 2 fishi i 731 milion lekëve, shpjegoi kryeministri. Në regjistrin e deklarimeve mujore, shpeshherë paga e vetme e deklaruar në shtet nga një biznes i vogël është ajo kryefamiljarit. Por bashkëshorten e deklaron të punësuar pa pagë. Kështu që ne do të shkojmë përtej këtij numri. Japse ne do t'ja japim edhe gruas atij kryefamiljarit që përmenda më lart pagën e luftës. Dhe shuma 710 milion lek të reja e pagave të deklaruara. Pra shteti do t'i jap biznesit vogël 2 fishin e shumës së deklaruar si pagesa në kohë paqe. E 2 fish do t'jetë pagesa edhe për familjet që jetojnë me ndihmë ekonomike për të cilët qeveria ka llogaritur se një prej familjarëve këtë muaj nuk ka mundur të jetojë. Ne e dimë që në ato familje realisht të nevojë gjatë kohës së paqes dikush dele bën edhe ndonjë punë tek tuk, në të zezë. Ne do të shpërndajmë për familjet në ndihmë ekonomike 2 fishin e shumës që shpërndajmë në kohë paqe. Pavarësisht rritjes së shifrave të prekurve me Covid-19, kryeministri foli me tone optimiste për përballimin e situatës. Në një luftë si kjo vendos strategjia e masave, jo numri ushtarëve. Vendos koha kur masat merren, jo lloji i tyre që është njësoj për gjithë. Vendos fuqia e solidarizimit të qytetarëve me shtetin, që në këtë luftë duhet jenë si një familje e vetme, ku secili vepron në unitet me rregullin e përbashkët. Paketa financiare që ka përgatitur qeveria synon zbutjen e efekteve negative në ekonomi për shkak të paralizimit të jetës së përditshme nga masat e parandalimit të përhapjes së koronavirusit.
Presidenti i Republikës Ilir Meta do të mbledh sot në mesditë Këshillin e Sigurisë Kombëtare për të folur në lidhje me masat për përballimin e pandemisë globale të koronavirusit. Televizioni Klan ka mësuar se kryeministri ka konfirmuar pjesëmarrjen dhe po ashtu edhe krerët e institucioneve që janë antar të këtij këshilli. Presidenti ka bërë ftesë edhe kreut të opozitës, i cili ka bërë publike pjesëmarrjen e tij në këtë mbledhje pasi e vlerëson si kontribut në shërbim të sigurisë dhe shëndetit të qytetarëve. Ka shkuar në 5 numri i viktimave prej koronavirusit në vendin tonë, ndërsa harta e të infektuarve është shtrirë tashmë edhe në Berat, Has dhe Lezhë. Humbi jetën një tjetër personi infektuar nga COVID-19 duke e çuar në 5 numrin e viktimave nga ky virus. 49 vjeçari nga Tirana ishte prej 2 javësh në terapi intensive. Pacienti 49 vjeç nga Tirana me sëmundje shoqëruese diabet mellitus prej 13 ditësh i hospitalizuar dhe 10 ditë në terapi intensive. Me gjithë përpjekjet e shërbimit të sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare, rasti ndroi jetë. Gjatë 24 orëve të fundit është zgjeruar harta e qyteteve ku janë evidentuar raste pozitive me COVID-19, duke e çuar në 123 numrin e të infektuarve në vendin tonë. Harta e të prekurve me COVID-19 është trirë tashmë në rrethet e Lezhës, Hasit, Beratit dhe zgjerohet në Tiranë, Korçë dhe Fier. Përveç rasteve të zbuluara për të cilat po kryet hetimi epidemiologjik, po vazhdon me intensitet dhe po punohet nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve. Mes 19 të prekurve të rinj është edhe drejtori i urgjencës kombëtare Skënder Brataj, gjendja e të cilit është e mirë. Ai është izoluar në banesë për 14 ditë. Përveç Tiranës, problem mbeten edhe qytetet e Fierit dhe Korçës. Vatrat aktuale që janë të nxehta janë në Tiranë, Durrës, Fier, Kavaj, Korçë dhe Vlorë. 2 pacientë vijojnë të qëndrojnë në terapi intensive në gjendje të rëndë. Në spitalin infektiv aktualisht janë 57 pacientë të hospitalizuar, 2 prej të cilëve janë në terapi intensive dhe në gjendje kritike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar. Por numri vijon të shtohet. Mes ditën e së martës kjo autoambulant solli një tjetër person të infektuar në pavionin e infektivit. Deri tani 10 persona rezultojnë të shëruar nga COVID-19, por vijojnë të jenë të karantinuar në banesë. Në karantinë janë futur edhe 53 punonjësit e kadastrës së Korçës, pasi një prej të prekurve në këtë qytet punonte në këtë institucion. Do ndalemi tani në një komunikim të drejt për drejt për të marrë informacionet në korale me gazetaren Erikleda Dorezi, e cila është e pozicionuar tek spitali infektiv. Erikleda, mirëmëngjes. Në fakt do doja që fillimisht të ndaleshim tek një fenomen shqetësues në ditët e para. Fakti që qytetarët kur mendonin se kishin simptoma ose koronavirus drejtoheshin personalisht në këtë spital. Avion ende kjo situatë? Po, Brigena, në fakt vetëm i saktësi të vogël, unë jam pozicionuar tek urgjenca e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, mbrapa krave të mi janë edhe çadrat e triazhit mjekësor. Në fakt, ashtu siç e thatë edhe ju, në ditët e para kishte një dyndje nëpër spitale për shenja të cilat mund të ngjanin me COVID-19. Por për të parandaluar përhapjen e COVID-19, bluzat e bardha kërkuan që qytetarët fillimisht të marrin informacion në numrin 127 për shenjat si kolla, pengesë në frymëmarrje, temperaturë të lartë, për të mos u paraqitur direkt në spital. Në fakt, tashmë vije të re se nuk është se ka një prezencë të shtuar të qytetarëve pranë qendrave, pranë urgjencës në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Çadrat e triazhit mjekësor, në fakt duket edhe nga pamjet, janë ato të cilat bëjnë fillimisht vlerësimin e rastit urgjent që paraqitet në spital. Fillimisht, rasti urgjent do të drejtohet tek çadrat e triazhit mjekësor, do të shihen shenjat e pacientit dhe problematikat mjekësore që ai ka, dhe më pas, nëse nuk ka shenja të COVID-19, ai do të marrë ndihmën mjekësore brenda urgjencës së qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Një formë e mirë pasi ka qenë mjaft e rrezikshme ajo çfarë bënin qytetarët në ditët e para, Erikleda. Tashmë vëmendja është gjitha te koronavirusi, por do doja që të pyesja se si po vijon puna në spitalet e tjera të qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Vijon normalisht?
Po prikin avion normalisht, të gjithë pavionët kanë gatishmëri personelin e tyre mjekësor për shkak të pacientëve të cilët kanë probleme të ndryshme shëndetësore, kardiake, diabetik apo me probleme të tjera shëndetësore. Duhet thënë se edhe pse vëmendja është vendosur tek COVID-19, normalisht që spitalet vijojnë punën si ai qendror universitar Nën Tereza në Tiranë, ashtu edhe ata rajonal. Të paktën ka një prezencë të shtuar masash, duhet thënë, ka masa të shtuara, nuk lejohet që çdo kush mund të futet në spital, por sigurisht që vijon normalisht dhe marrin ndihmë mjekësore dhe personat, pacientët të cilët vijojnë të jenë të shtruar në spital, në pavione të ndryshme për problemet shëndetësore që ata kanë. Mirë, Rikledan, të falenderoj për informacionet që na përcolle në studio. Ne do të ecim më tej, por duke qëndruar tek e njëjta situatë, tek një lajm i mirë nga Bashkimi Evropian, i cili ka ofruar Shqipërisë një ndihmë financiare prej 50 milion eurosh në luftën kundër koronavirusit. Lajmin e bëri të ditur ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili thotë se shuma në fjalë ndahet në 3 zëra, ku 4 milion euro shkojnë menjëherë për pajisje dhe mbështetje shëndetësore, ndërsa 11 milion euro për mbrojtje sociale. Pjesa tjetër prej 35 milion eurosh do të shkojë për të përballuar pasojat në ekonominë shqiptare. Veç këtij vendimi për të ndihmuar Shqipërinë në situatën e koronavirusit, Brukseli ka marrë ditën e djeshme edhe një vendim mjaft të rëndësishëm për Shqipërinë. Këshilli i Ministrave të Jashtëm ka vendosur hapjen e negociatave për vendin tonë dhe Maqedoninë e Veriut. Ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian i dhanë dritë jeshile hapjes së negociatave të antarësimit për Tiranën dhe Shkupin. Vendimi u mor në një mbledhje të zhvilluar përmes videokonferencave për të shmangur takimin në sallën e mbledhjeve të Këshillit Evropian për shkak të masave të rrepta kundër koronavirusit. Mikael Roth, ministri gjerman për çështjet europiane, e konsideroi marrëveshjen një lajm të mirë për këto ditë të zymta. Für Nordmazedonien und für Albanien. Oliver Varheli, komisioneri evropian për zgjerimin, e quajti një mesazh me zë të lartë dhe të qartë se e ardhmja e Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Por Deutsche Welle raportoi se në draftin e miratuar ka disa kushte të reja për qeverinë shqiptare. Para konferencës së parë ndërqeveritare, Shqipëria duhet të miratojë reformën zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit, duke siguruar financim transparent të partive politike dhe fushatave elektorale, të sigurojë zbatimin e vazhdueshëm të reformës gjyqësore, duke përfshirë sigurimin e funksionimit të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, duke marrë parasysh ekspertizën përkatëse ndërkombëtare, përfshirë edhe rekomandimet e Komisionit të Venecias dhe të përmbyll krijimin e strukturave të specializuara kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Shqipëria gjithashtu duhet të forcojë më tej luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, edhe përmes bashkëpunimit me shtetet anëtare të BE-s dhe përmes planit të veprimit për të adresuar rekomandimet e Task Force-s të veprimit financiar. Trajtimi i aplikimeve të pabazuara për azil dhe sigurimi i riadhesimeve dhe ndryshimi i ligjit të medias në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias mbeten prioritete të rëndësishme, thuhet ndër të tjera në draftin e konkluzioneve që do t'u paraqitet të njëjtën kryetarëve të shteteve të Bashkimit Evropian. Pro vendimit ishin edhe ministrat e vendeve skeptike, si Franca dhe Holanda. Gjithsesi, Holanda ka mbështetur kushtet e vëna më herët për luftë më të ashpër kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe reformimin e sistemit të drejtësisë, ndërsa vlerëson përparimin e dukshëm të bërë në këto drejtime. Nuk do të ketë fest për hapjen e negociatave, tha kryeministri Edi Rama, i cili ka konsideruar këtë një lajm të bukur, por të vonuar nga ana e Bashkimit Evropian, ndërsa lajmi i mirë është përshëndetur nga ana e presidentit të Republikës Ilir Meta dhe kryetarit të Bashkisë dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Po e bukur edhe pse e vonuar. Kështu e quajti kryeministri Rama vendimin pozitiv të ministrave të jashtëm të Unionit Evropian për çeljen e negociatave të antarësimit për vendin tonë. Më në fund se për atë zotë u bëmbajat, shtyje, sajo, loj vicklash. Poja në blok nga 27 shtete antarë. Dera e dhomës pritjes së shtëpisë Bashkimit Evropian u hapë më në fund. Ky sot me një lajm i bukur, edhe pse i vonuar, jo për shkakun ton, që sidoqoftë nuk kemi humbur asnjë ditë, duke punuar dhe duke i bërë detyrat e shtëpisë. Jo se na kërkojnë ata që sot
na thanë më në fund po se na i kërkon amaneti i të parve dhe borxhi që u kemi fëmijëve tanë. Por pavarësisht rëndësisë që ka ky vendim, kryeministri thotë se fest nuk do të ketë dhe kjo jo vetëm për shkak të pandemisë globale të koronavirusit. Nuk do të bëni fest, edhe sikur kjo e shumë pritur dhe plotësisht merituar për disa kohësh, ta gjente në kohë paqe. Por sot ka vetëm një fest në mendjen time. Festa e çlirimit nga ky armik i padukshëm që na ka sulmuar egërsisht. Sot unë jetoj çdo ditë për atë ditë. Atë ditë madhe të çlirimi ku do ta kemi dalë të mbjetojmë kësaj lufte duke ulur me gjithçka kemi mundur humbjet e jetëve dhe lehtësuar vuajtjet e saj të mëdha. Fal rezistencës sonë popullore. Vendimi është përshëndetur edhe nga presidenti i Republikës, i cili mendon se nuk duhet humbur kohë për të përmbushur të gjitha kushtet. Falenderoj të gjitha shtetet anëtare për këtë vendim inkurajues që gjeti vend në agjendën europiane, pavarësisht momenteve shumë të vështira që po kalojmë çdo njëri prej nesh. Nga ana tjetër, Lulzim Basha u shpreh menjëherë i gatshëm për bashkëpunimin e opozitës për përmbushjen e kushteve. Vendet anëtare të BE-s dëshmuan sot se mbështesin Shqipërinë dhe shqiptarët me shprehjen e vullnetit për të hapur negociatat. Tani gjithçka është në dorën tonë për të përmbushur të gjithë kushtet e vendosura për nisjen e tyre. Italia ka shënuar dje një tjetër numër të lartë të viktimash ditor. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 724 persona, duke kaluar kështu edhe rekordin e ditës së shtunë, ndërsa lajmi i mirë është që numri i të infektuarve vijon të bjerë. Tepër e lartë ishte shifra ditore e viktimave për këtë të martë në Itali. 743 persona ndërruan jetë në 24 orët e fundit, shifra e dytë më e lartë pas rekordit të së shtunës. Numërohen në total 6820 të vdekur. Ndërkohë vazhdon të reduktohet shifra e infektimeve ditore që për 24 orët e fundit shënoi 3612 të prekur, rreth 100 më pak se një ditë më parë. Numri totalit të infektuarve ka arritur kështu në mbi 54000, ndërsa mbi 8300 pacientë janë shëruar. E dyta pas Italisë në Europë renditet Spanja për nga numri viktimave. 514 të vdekur u shënuan vetëm gjatë 24 orëve të fundit. Në total, numri viktimave në këtë vend ka arritur në afro 2700, mbi 40000 janë të infektuarit, të cilët shtohen nga dita në ditë në dallim nga Italia, që ka marrë tashmë tendencën e rënjes. Me ritme të shpejta koronavirusi po përhapet edhe në Shtetet e Bashkuara, ku të infektuarit kanë arritur në afro 50000, ndërsa të vdekurit në 600. Presidenti Donald Trump u shpreh megjithatë kundër ashpërsimit të mëtejshëm të masave, të cilat sipas tij do ta çonin vendin në rrugën e sigurt të recesionit, që do të shkaktonte shumë herë më shumë viktima. Rusia ka raportuar ritme të ulta përhapjeje, ku numërohen aktualisht 472 të infektuar dhe 1 viktim. Megjithatë, në mediat botërore janë hedhur dyshime se shumë të prekur me koronavirus shpallen si pacientë që vuajnë nga sëmundje të ndryshme mushkërie. Dyshime krijon edhe kjo video ku presidenti Putin vesh një kostum sigurie kundër infektimit. Në Greqi ka arritur në 20 numri viktimave dhe 743 ai të infektuarve. Globi numëron aktualisht mbi 17400 viktima dhe mbi 400000 të infektuar, 25% të cilëve janë shëruar. Zhvendosemi tani në Kosovë, kriza politike aty po dominon edhe mbi diskutimet për masat që duhen ndërmarrë kundër koronavirusit. Sot do të mbahet seanca e parlamentit për votimin e mocionit të mosbesimit për qeverinë e Albin Kurtit të kërkuar nga aleatët e tij të LDK-s. Kryetarja e parlamentit Vjosa Osmani tha se nuk e përkrah këtë mocion, ndërsa ftoi edhe të tjerët të votojnë kundër. Një tjetër përplasje atje është edhe ajo mes presidentit Thaçi dhe kryeministrit Kurti. Presidenti kundërshtoi miratimin e masave të reja nga qeveria e Kosovës për ndalim qarkullimin e automjeteve dhe qytetarëve në orë të caktuara, duke thënë se janë antikushtetuese. Ndërsa shtetet e Kuintit u kanë bërë thirrje institucioneve dhe liderëve të Kosovës që prioritet në këtë periudhë të jepet betejës me koronavirusin. Serbia ndërkohë ka nisur testimet masive të popullsisë si masë parandaluese në përhapjen e koronavirusit. Aktualisht numri i të infektuarve ka shkuar në 303. Serbia ka shënuar numrin 303 të infektuar me koronavirus apo 54 raste të reja për një ditë. Gjendja ka alarmuar autoritetet që kanë vendosur të shkojnë në sulm. Bashkë me ekspertët kinez kanë arritur në përfundim se duhet testuar një numër të gjerë njerëzish nëse janë me COVID-19, duke u munduar të gjejnë burimin para se të infektoj. Këtë strategji do ta çojmë në atë nivel që ne të sulmojmë. Nuk do të presim që të fitojmë në kohë, por duam ta identifikojmë dhe të luftojmë me të.
Ushtria serbe ka konfirmuar nisjen e përgatitjes për shërime masive dhe ndërtimin e qendrave të improvizuara spitalore ku pritet të shtrihen personat me simptome më të lehta. Këtë që po bëjmë këtu, jemi të gatshëm ta bëjmë në çdo vend të Serbisë, në varësi të nevojave të shtabit të qeverisë së Serbisë. Një lajm i mirë është fakti që 15 të infektuar nga ky virus tashmë janë shëruar. Hidroseferi, TV Klan, Beograd. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të kemi një tjetër takim në edicionin e orës 12.